Zyrtarët e policisës SPB Tetov mbrëm rreth orës 23 në një objekt hotelerik në rrugën e Lubotenit në Tetov kanë privuar nga liria personat BH 43 vjeçar nga Tetova, pronari i objektit, FB 53 vjeçar nga Haraçina e Shkupit dhe AR 56 vjeçar nga Singeliqi i Shkupit. Në ndyshimin se kanë kryer veprën penale kumar, e dënueshme në bazë të nenit 398 të kodit penal. Të tre janë ndaluar në stacionin policor të Tetovës dhe pas dokumentimit të plot të rastit, për ta do të përgatiten para shtresa përkatëse. Në një objekt hotelerik gjatë kontrollit të kryer ndaj BA 34 vjeçar nga Çajri i Shkupit, i është gjetur një thik dhe kundër tij do të përgatitet kallëzim përkatës në bazë të nenit 80 të ligjit për armët. Gjë në ora 15:15 në SPB Tetov është thirrur personi VA 37 vjeçar nga Srimnica e Tetovës, i cili paraprakisht ishte denoncuar nga një grua 50 vjeçare, të cilën në fund të vitit të kaluar në nënkërcënimin ndaj saj dhe fëmijët e saj ka zhvatur duke i detyruar të shesin shtëpinë e saj kinse në këmbim të një apartamenti në Tetov dhe parave. Por sipas raportit, ajo nuk ka marrë as apartamente as para dhe pse kanë nënshkruar marrëveshje shitblerjeje. Po merren masa në zbardhje në dokumentimin rastit dhe kundër VA do të vijojë para shtresë përkatëse. Mbrëm rreth orës 22:20 minuta në Zubovcë të Gostivarit, zyrtarët policorë të SPB Tetov, departamenti i punëve të brendshme Gostivar, kanë ndaluar 27 vjeçaren AB nga Republika e Kosovës për shkak të dyshimit se ajo po qëndronte pa deklaruar në zonë. Më pas është ndaluar për procedurë të mëtejme.